Besoj se keni dëgjuar për Çanakkalën, qytetin dhe portin detar të Turqisë, por edhe për betejën që mban emrin e këtij qyteti. Konsiderohet si vendi luftës së Gallipolit. Janë 25.000 shqiptarë viktima të kësaj lufte. Po që kërkuan atje shqiptarët? Vajtën me dëshira po u morën forcërisht nga Turqia, dhe në emër të kujtu për gjakën. Atje kishte luftar nga gjithë vendet e botës, madje edhe një trup hebrejsh. Vërtet besoni se qëllimi i luftës ishte mbrojtja e islamit dhe përballje me krishterimin? Jemi në vitin 1915. Turqia ishte tërhequr nga Ballkani. Mirë po gjatë tërheqjes në fundin e vitit 12 dhe në fillimin e vitit 1913, kishte marrë forcërisht me vete qindra e mira shqiptarë nga gjithë tre batone, i mbajtën në kampet e tyre dhe i përdorën për interesat e veta. Kësaj kategorie ju shtuan edhe të burgosurit tanë në burgjet e perandorisë. Kthehuni prapa në kohë dhe sillni në vëmendjen tuaj prapambetjen ekonomike dhe kulturore. Munges në komunikimit të ndërlidhjes. Nizamët shqiptarë që ktheheshin nga Arabia nuk dinin se ç'bëhej. Turqit i morën me forcë dhe i bën pjesëtar të kësaj betaje. Edhe kur i ngritësit shqiptarë të zonë robër, i grumbulluan nga shkupje Selaniku dhe i dërguan Dardanele. Pabesia Osmane orientohej nga strategia djelzore dhe nga mëshira që predikon feja islame. Çanakkalaja u shndrua kështu në një varë masiv për shqiptarët e mbetur pa mbrojtje. Në gurët e këtyre varrëve, mbi kryet viktimave janë shkruar emrat e qyteteve nga të cilat kanë ardhur, dhe gjeografia e kësaj dhimbjeje shtrihet nga Janina e Manastirit, nga Vlora dhe Elbasani deri në Prizren Gjakove Mitrovic. Në jugun e qytetit Çalakanas mendohet se shtrihen rënojat e Trojes. Pikërisht këtu, frontin e luftës ja besuan Kemal Ataturkut, i cili drejtonte armatën e 19. Të pozicion strategjik e synonin edhe forcat e blokut të Antantës, dhe kështu ndodhi. Generali Gjerman Liman von komandonte zbarkimin e tyre në thellësi të grykës me bukuri natyrore. Ishin 16 divizionet të Antantës, përballë tyre ishin trupat turke. Në njërin nga tre divizionet, konkretisht në atë numër 19, e drejtonte Kemal Ataturku. Shumicën dërmuese të luftarëve të këtij divizioni e përbënin shqiptarët. Betejë i kalon të gjitha parashikimet, ishte të mërshme, vazhdoj në bazdite dhe gjithë natën. Fitorje betejë spari buzgjeshja të Turku. Komanda ushtarake Antantës riorganizoi trupat dhe vendosi të pushtoi Gallipolin, pastaj edhe vetë Stambolin dhe vendet të tjera strategike. Palet ndërluftuese kishin të njëjtin objektiv, zotrimin e dy pozicioneve kryesore, pra dy fshatrat që kishin një emër, Anafarta, sepse kush arrinte që të merrte këto dy vende strategjike kishte të sigurt fatin e fitore. Komanda e ushtrisë Antantës solli trupa të reja dhe furnizime me material luftarak përmes rrugës detare, ndërsa armata turke dislokuar në këtë rajon ishte detyruar të mos lëviste nga pozicionet e veta, sepse përballë kishte armikun dhe breshërit e mortaja dhe mbi pozicionet e luftës. Kemal Ataturku kontrollonte oficerët dhe ushtarët e tij, ndërkohë jepte porositë të qëndronin në pritje. Sulmi do fillonte vetëm me urdhrin e tij. Mustafa Kemali studioi situatën me gjakftoci, shfrytëzoi terrenin dhe befasin, gjeti momentin dhe doli nga istikami. Bëri disa hapa para, zori pistoletën dhe qilloi në ajër. Në të njëjtën kohë dha komandën për sulm. Kundërshtarët i mbërtheu paniku dhe filluan tërheqjen masive. Betejën e fitoi Ataturku, domethënë Turqia, po shqiptarët çfarë fituan? Përse u flijuan mijëra jetë njerëzore? Forcat e blokut të Antantës humbën 253.000 ushtarë, dhe në këto rrethana, më 19 dhjetor 2015 filluan tërheqjen nga Çanakkalaja. Janë disa autorë që kanë bërë objekt gjykimi e vlerësimi betejën në fjalë, se cili prej tyre afron qasjen e ti, por të gjithë bashkohen një pikë. Ushtica e Dardaneleve, e cila ndan Evropën prej Azis vogël, vazhdon të mbetet një vend i lakmuar, mbushur histori, mite dhe legjenda. Këtu pretendohet se është edhe Troja, në cilën u zhvillua betejë mes Akejve, Helenëve, Trojanëve me aleatët e tyre, Pajonëve dhe Dardanëve. Edhe Leka i Madh, pikërisht nga ky vend, filloi fushat nushtarake pushtuese në vitin 334 para Esre. Kohë më vonë, kjo gryku bë objekt sulmesh e pushtimi nga perandoria romake rreth shekullit 2 para Krishtit, ndërsa në shekullin 15 Sultan Mehmet i 2 themeloi qytetin e Çanakkalas.
Njëri nga autorët na sjell rrëfimet e kahmoçme dhe tregon se në Pej, në vitin 1912, kur u tërhoqi ushtria turke, mori me vete mira të rinj një burra shqiptar me dhunë, pa pinga e pa çorape. Shumica kur nuk u kthyen. Pra, ata I futën pas 2-3 vjetësh në betejën e Çanakalas, pa I pyetur. Kur ushtria turke po e braktiste Selaniku në vitet 12-13, generali turk urdhëroi Së pari nisni kryengritësit edhe të burgosurit shqiptar, ata nxorën me pranga duar e këmbë. Turqia kishte braktisur Shqipërinë, ndërsa ende merreshin me kryengritësit dhe burgosurit e pafajshëm. Refugjatët shqiptarë që I braktisën vatrat e tyre në vitet 1912-1913, pas masakrave të tmerrshme që serbët I bënë në veri dhe grekët në jug kundër popullatës së pambrojtur, kalonin javët e muajit në qiellin e hapur. Në djerrinat e Drenes, autoritetet ushtarake turke nuk e patën vështirë të mobilizojnë. Ata u thanë se serbët, grekët e rusët ja behen para grykës Dardaneleve, duke I friksuar se do t'ua përvunojnë gratë nënat e motrat para syve, në qoftë se nuk mbrojmë Çanakalan. Burrave të friksuar u dhanë armë e municion, pa kushtime dhe I futën llogore. Asnjëri nuk doli I gjallë. Dy grupime ushtarake ishin përballë njëri tjetrit. Austro-Hungaria, Gjermania dhe Turqia luftonin kundër Britanisë së Madhe, Francisë dhe Rusisë. Shtetet e krishtera kundër shteteve të krishtera. Turqia u gjend në njërin krah të krishterë, po shqiptare. Çfarë përfaqësoni në këtë kasapanë? Ata ishin viktimat e mbetur pa mbrojtje dhe të vendosur forcërisht në frontin e luftës. Trupat angleze e ruse u futën në Stamboll. Humbjet e tmerrshme në Çanakalas patën asnjë kuptim, sepse synimi I Turqisë nuk u arrit, nuk e mbrojtin territorin e vet. Turqin e pushtuan trupat aleate, Anglia, Franca dhe Rusia. Kjo është historia që mund të lexohet në të gjitha librat e qytetërimit perëndimor. Këtë nuk e mohojnë as historianët turk. Kysh nga ajo kohë Rusia e mori me dhunë të drejtën për të kaluar në përngushticën e Dardaneleve, të drejtën më të fortit e gëzojnë edhe sot. Një tjetër autor përpiqet të na binë se ajo që I dalloi shqiptarët e Jemenit nga këtë Çanakalas, është edhe ajo se këta të fundit ju përgjigjen thirrjes për luftë të shenjtë, duke besuar se aty po mbrohej kalifati. Natyrisht, ata nuk kishin informacion se perandoria tashmë kishte përfunduar, se sultani kishte mbetur një relikje që rrinte në Stamboll, se po ndërtohej një shtet I ri kombëtar, dhe nuk kishin informacion se cila ishte dobia shqiptare e pjesëmarrjes në këtë kasapan. Ndërko, derisa në trojet shqiptare u shtrit balkanike, greke, serbe dhe bulgare po bënin kërdin, shqiptarët bërtisnin Allahu Ekber në Çanakala. Zdua ta besoj këtë logik që s'përputhet me kohën për cilin flasëm. Historikisht, më shumë se sa musliman apo ortodoks, shqiptarët janë djerë shqiptarë, edhe ata që përqafuan fen islame në terrorin e perandorisë turke, e bën të detyruar me shpresën se do shqiptojnë nga taksat e larta dhe masat shtënguese. Gjithsesi, duhet theksuar, perandoria Osmane I afroi Shqipërisë mjerimin ekonomik dhe terrin kulturor 500 vjeçar. Faleminderit.